kurse ju Lirak ishit të armatosur dhe ju vetë kishit filluar dëpërtimin në kryeqytet, pra për t'i paraprir, sepse informacioni ishte se do të futeshin forcat e fortit. Apo na shpjegon pak a shumë Lirak si ka qenë kjo ditë, pra cili ishte organizimi i UÇK-s, si e gjetët terrenin, qytetarët, cilat ishin zhvillimet. Po tani më dije, domethënë se marrveshja ishte nënshkruar në Kumanovë dhe një far kalendari, një agend e zhvillimit hyres trupave, kështu me radhve që ishte caktu, dhe ne ishim t'informum, dhe në shtabin e zonës operative ishte marrë vendimit që të futemi në Prishtin, që t'jemi afër qytetarve me shpresën, do më dhëmë për të qenë mbrojtje në rast të incidenteve eventuale, sepse drunim që gjatë tërheqjes forcat sërbe mund të vrisnin civil pa fajshëm në Shaj Hakmari, Mlefi, dhe qëllimin ka qenë kjo. Pra jo, të zhvillonim luftime, sepse dishim që marrveshja ishte bo, po thjesht për të qëllu aty për çfarë do rasti. Në fakt, plani ka qenë me hy para datës 11, por në komunikim me NATO-n ishte paralajmëru që do të vinte një vizit një general ma heret me helikopter të në atakonte, dhe komandani vendosi që ta preste atë. Po kure, ata thanë do të vim sot, pas ta e shtyjnë për nesëm, në kure panë që mranda dy ditëve nuk u realizu ajo vizit, atëre u dha urdhri që të futemi në Prishtinë, dhe jemi nisë nga Koliqi, pas ta e kam nga Lukari, dhe jemi fut në Prishtinë. Si ka qenë ndjesia, gjithaj përjetim i hyrjes në kryeqytet? Të them drejtën, deri sa nuk e kom pa tabela